تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Sallallahu aleyhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tëslimen këthira. Amma bërët, në gjithë lavdijet, akun vetëm Allahut, ata e lavdërojmë dhe ishprehim lavdi, prej ti kërkojmë dimë dhe prej ti kërkojmë falje. Kërkojmë brojtet e ka Allahu nga keqia vetës sonë dhe nga të këqia të vehë prave tonë, ka dhëzën Allahu nuk ka kushtë që dhe ka dhevionë Allahu nuk ka kushtë që Dëshmoj se nuk ka ta adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, <coughs> dhe dëshmoj se Muhammedi është robë dhe i dërguar i ti, Salavatet dhe selamet e shumët atë Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që i ndjekin u dhe në tyre dherën ditën e gjukimit. Mëtej, o zotë ju në ti e i lartësuar dhe i pastën nga gjithë dojmet, ne nuk dim asë gjepo sasaj që na kemësuar ti, në të vërtet ti e gjithë i urti, O Allah, ne për të dobish me atë që në kemsuar, ne kemë suar, ne mësë atë që në bëndobi, në urin, ne bëndë dobi, dhe ne shto diturin, ne përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mësë në lërë të mështetur <coughs> në vetët tona asë një qastë. Vëzdojmë me mësimet rëth të fësirit të librit të Allahut Subhanahu wa Ta'ala, me ato mundësi dhe ato atë sukses që ne ka dhenë Allahu i lartësuar, në bazë të shpjegimeve dhe, dhe së sëqarimeve që i kanë dhëmë djetartë këti umeti, djetartë të tefsirit, pasi libri Allahut është liber i bereqetsëm edhe fjal, e, fjal fisnike, liber i qartë, që ka kuptime të sumëta, si ka thënë Allahus përnë të ala, ta kësha i rrumin lëdhine ju bil akhira, dhe më thënë pra kuptimi ajetit është se prej ati libri rëqethen likurat e atyre që besojnë në akiret, ose besojnë në Allahun, si ka thënë Allahu i lartësuar. Edhe, dhe të të, ne japim një kontribut vogël që ta transmitojmë atë që e kanë përmendur djetarët e të fësirit në lidhe me kuptimet e ajeteve. Kemi arritur me ndihmën e Allahut deri te surja al-Mumtahana, që është një prej sureve të zbritura në në Medinë, do të është sura medenie. Edhe kjo sure quhet me këtë emër al-Mumtahana, që do të thonë e sprovuar ose do të më ke vënë në provim. E, pasi flet njëri prej ajeteve të kësaj sure <coughs> flet për mënyrën se si të sprovohen gratë që bajnë hijret në Medinë, do të që ikin nga vendi i kufrit, edhe kanë ikur pa burrat e tyre, edhe vinë në Medinë. Do të thonë tregon ajeti që do ta lexojmë më, më vonë në këtë ose në mësimin tjetër. <coughs> se si duhet të provohen, do të thonë, a janë besimtare me të vërtet, edhe ashtë besimi i tyre i sakt, edhe si duhet t'ju ju meret besa e, grave, dhe më thonë, në, këtë kontekst. Prandaj, ndaj, dhe thonë, është që e me emrin El Mumtehane. Dhe në këtë surë, ka disa tema. Tema e parë është distancimi prej mosbesimtarve dhe përforcimi i akides të dashuris dhe urejtjes ose emitsimit dhe armitsimit vetëm për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu ka përmendur Allahu duke i nëzitur besimtarët dhe duke i urdhruar besimtarët që ta kenë shembul Ibrahimin a.s. i cili ka qenë shembul dhe më thënë në këtë aspekt, pasi është largu nga i gjithë njerëzimi dhe është vequar dhe është distancuar nga të gjithë, dhe thënë për të zbatu të uhidin, për të zbatuar të uhlidin. Thot në ajetin e parë, thot Allahu i lartësuar, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي شيء قبتيمي شكرتي ميش دو ثوت أيو تسلت كني بسور مصيرني مصيرني për miq, dhe të thënë që t'i bëni miq të dashur, dhe t'u hithni atyre, ose t'u tregoni atyre dashuri, kur ata e kanë më atë që të vërtetën që ju ka ardhur ju, dhe e kanë nëzirë të dërguarin prej vendit vetë dhe prej shtëpis vetë, dhe ju kanë nëzirë ju, për shkak se ju besonin Allahun Zotin tuaj, pra mos i mërni ata për, për miqë, nëse ju keni dalë në xihad në rrugën time, edhe duke kërkuar kënaqësinë time. Do të thonë nëse dalja juaj është pra luftë në rrugën e Allahut dhe kërkim për <coughs> kërkim i kënaqësisë së Allahut, thotë tu sirruna ilehim bil wa ana a'lamu bima bima akhfaytum wa ma a'lantum. Do të thonë duke ju treguar fshehtas dashuria tyre të Kurse, thëtë Allahu, <coughs> unë jam me i dishëm për atë që ju fësihni dhe atë që e shfaqni. Wa me minkum, fa qëtë dhalla se wa dhe kush e kta, prej ju se bën këta, aj ka dhe vju prej rrugës së drejtë. Uh, Dë thëtë, <coughs> në fillim pra Allahu e ka filluar këtë surë, me kët ajet duke iu drejtuar besimtarve ja e ju helldhina amanu o ju te cilit ken besuar duke iu drejtuar me kët urdhër më dështor të Allahut subhanahu wa ta taala do të thonë që besimtarët mos i marrin mos për miq sepse ata janë armiq të Allahut dhe janë armiq të besimtarve. edhe armiqësia e tyre <coughs> vërtetohet në faktin që ata e kanë mohuar të vërtetën që ka u ka ardh besimtarve. Do të më thënë kjo është e vërtetë që ka ardhur nga Allahu subhanahu wa taala te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është e vërteta dhe mirësia që u ka ardhur besimtarve, ata e kanë mohu këtë. Edhe për shkak <coughs> të këtij mohimi, do thotë e kanë nxjerr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam prej vendit të tij dhe i kanë nxjerr gjithashtu besimtarët edhe dëmë thënë kjo pastaj pjesa tjetër a jetit lidhet me pjesën në e parë, nëse jeni ju që keni dalë në luft në rrugën e Allahut, dëmë thënë keni dalë prej shpisë suaj, për të luftu, për mbrojtje në besimit tuaj, dëmë thënë se lanja vendbanimit ashtë luft e madhe, dëmë thënë dhe dalja prej, prej vendit, prej shpisë edhe prej tokës vetë, dhe më thënë që dale njëri u prej tokës vetë dhe prej shpiz vetë, kërkohet një arsye shumë shume fuqishme. Edhe në qofë se është e vërtet që ju keni dalë për të arritur knasina Allahut, edhe për të luftu, dhe më thënë, këtë rrugë, dhe më thënë që të luftoni të ambroni besimin të uaj, edhe që mos ju sprovojnë dhe me kë mos besimtarë, që mos ju nëzjerin në mos besimtarë në nga feja juaj, keni dalë për këta, atëherë, do të thotë është përgjigje e këtij kushti, fillimi i ajetit. Do të thonë mos i bani atëherë miq këta armiq. Nëse ju keni dalë për ta mbrojtur fen tuaj edhe për të arritur kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala, atëherë mos u mos u ktheni do të thonë ti miqsoni edhe tu tregoni dashuri atyre, duke duke bër disa sjellje që tregojnë dashuri ose duke u tregu <coughs> lajme të më thënë që i dëmtojnë besimtart, duke u treguar atyre fshet lajme, kur Allah s.a.v. thot, unë e di atë që ju e fshihni dhe atë që shfaqni. Të më thënë e di atë që e fshihni. Në kita jetë në aspektin e gjuhës, në ka shumë qështje gjuhësore, mirë po, po e përmendi vetëm këta, se ka f, e, për kuptimin e fshehjes ose sekretit, do të thonë ka disa disa fjalë në gjuhën arabe. Për shembull, ndoshta disa prej jush e dini fjalën sirr, sirr që do të thonë sekret. Edhe e xufje ose khafa'un, do të thonë që do thotë fshehtësi. Në këtë ajet ka thon tu sirrun ilehim bil bil mawadda do të thon i tregoni fshehtas atyre dashuri kurse pastaj ka thon wa ana a'lamu bima akhfaytum kurse unë di më më së miri atë që fshihni do të thon ka disa predietorë gjuhës për shemb kanë para strupytje pse nuk i ka e ka përsërit fjalën e njëjtë do të thon tu sirrun wa ana a'lamu bima tusirrun për shembull po ka thon bim ose bim asrartum pra me kon e kaluar po ka thon bim akhfaytum do të kjo është në kuptimin e gjuhës thelsisë gjuhës arabe pra fjala akhfa është më e madhe edhe kuptim do të thon fshehtsi më e madhe se sa aserra do të thon akhfa është e fshehët më e madhe se e serve. Äh, si që në ajetin tjetër, thotë Allahu, u e hua sirra, u akhfa, dhe më thënë Allahu e di të fshehëtën, edhe akhfa, edhe më të fshehëtë se, se sirë. Cili është sirë, dhe më thënë kur mban një qështje sekrete mes dy vetave, kur i tregon një personi. Kjo është sirë në fshet. Kjo s'ka dyshim që e di Allahu subhanahu wa taala. Po ka dhe diçka që është më e fshet, që njeriu vetëm e ka në zemrën e vet, nuk ja tregon as kujt. Kjo është më e fshehta se se të gjitha. Dhe Allahu e di edhe këtë të fshet, do të thënë ja alamu kha'inat al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Do të thënë tukhfi, kjo është e njëjta rron, akhfa ose khafa, do të thënë kjo është fjala e njëjtë, do të thënë Allahu e di shikimin tradhtar, edhe që ka psehin gjokset, të më thënë që ka brenda në gjoks, që nuk e ka shfa që askujt një riu, edhe këtë di Allah së përna tala. Ta pra këtu në këtë ajet, pra ka thënë ju e psehni, të me këdashurin dhe tyre, që farë mënyre duke u e shfa vetëm atyre, mos besimtarve. Kërsa Allahu e di edhe atë që e kini të pseht në zemër, ma e të më thënë që nuk e kini shfa as që askujt, wa edhe atë që shfa që publikisht, Edhe ka thonë, kush <coughs> e bënë këta, ai ka deviju prej rrugës së drejtë. Ose gjithashtu edhe këtu në aspektin gjusorës, mirë të përmendim këtë fjallë se wa, do thotë, se wa u sebil, fe katë, dalle se wa e sebil. Se wa u sebil, dhe më thonë, mesi i rrugës. Kërët se, se fjalla se bil, në gjurë në rabë, dhe më thonë, diçka që është e gjatë, që lëshohet, dhe më thonë, e pa kufizume, pra nda e shqyua e tur e, sebil, ose se ratë gjithashtu me kuptimet e veta, e, që du më thënë në e gjatë. Edhe është kjo rrugë e gjerë, edhe kjo rrugë ka mes, du më thënë njëri u që jetë tamam rrugës, të mamë në distë rrugës, du më thënë është mrenda në rrugë, mirë paj që jetë ka qoshet, du më thënë ka mundësi edhe medal prej rrugës. Edhe këtu në këtë, këta do të, këta, Është me rëndësi me të regu kështu kuptimin gjufësor, se do të flasim pak ma vonë për domethanjen e kësaj, se ka thënë Allah, fe Thë ka dalle se wa e se dëmë thënë ka humë prej, e, prej midisit rrugës, me thënë, prej mesit rrugës, ose prej rrugës ma më, më thelpsore, ose me këtë kuptim, dhe të të shqeroj. Cili është <coughs> shkaku për këta jetë, ose për këtë sura në realitetë, ashte një çështje që ka transmit, ose një ndodhi që transmetohet në Sahihun e Imam Buharit dhe gjithashtu Sahih Imam Muslim transmetohet nga Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu thot Ali radhiyallahu anhu i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam më dërgoi mua Zuberin dhe Miqdadin këta tre sahabe i ka dërgu edhe i ka thonë shkoni deri sa të arrini të një kopsht që, quet, që është quajtur raudatu khakh. Dhe më asë një kopsht, si përmendet në librat e Djetarë të vjetër kanë shkru e dhe libra, si më thonë, si libra të geografisë. Dhe më zdo vend që është përmend në sonet, në hadithe, kanë të regu saksisht, dhe më gjendet në filan vendin ose në këtë rrugë, ka që kilometra prej... Edhe ky kopshti Khah, do të thonë është një kopsht në mes Mekës dhe Medinës, që është më afër në anën e Medinës, do të thonë më, më pak se gjysma e rrugës prej Medinës për Mekë. I ka thënë këtyre tre sahabeve, pra Aliu, Zubair, Zubair ibn Awami dhe Miqdadit, radiallahu anhum, ka thënë shkoni deri te kopshti Khah dhe aty do ta gjeni do ta gjeni një grua me emrin Vaine. Dhe ajo ka një letër. I ka thënë merrni atë letër prej saj. Edhe thot Aliu radhiyallahu anhu, unisëm të ada bina khailuna, do të thon duke do më sigur me garu me kuajt. Do thon se cili të dalë më shpejt se tjetri, me shpeci, Pra kjo tregon shpejtësinë e zbatimit të urdhrave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe vendosmërin për zbatimin e këtyre urdhrave, kanë fillu, kanë janis, dhe më thonë, prej Medines, duke garu pra me kuajt, jo duke ec me, me përtaci kështu me radhë, si që është gjendja jo në Allahun Mustan. Dhe, thotë, së shpeti arritëm, dhe më thonë, të kopshti, edhe gjetëm këtë gruan, dhajina, edhe i tha masaj, në jep letrën që i ke, Ajo ka thonë, unë nuk kam lejtër. Edhe thot, i ka thonë Aliu, radhe Allahu anhu, ose dhëtë në japës lejtërën, ose dhëtë i, i zveqim gjitha robat. Më thonë, pa tjetër dhëtë a gjejmë në lejtërën. Pra, gjithashtu kje dregonë bindjen, se mas i ka thonë, për nga meri sërë Allahu në nësemë se ajo ka lejtër, dhe thotë aty nuk ka dyshim. Pra nuk janë këthim i thonë në, në tha që s'ka. Po i ka. thonë, ose dhëtë i nëzirë, dhëtë a nëzirë letrën, ose dhëtë i heqim gjitha teshat, dhe më thënë, deri sa të gjejmë. Edhe ajo, kuptohet se e kanë pasë në edhe turpin edhe, atëherë, e kanë zjerë letrën nga lidhësat e bishtave të flogve, ose gërshetave të flogve, edhe e kanë marë, kanë shku të për nga, thotë, shkuam të i dërguari Allah sallallahu aleyhi wasallam, dhe kur aty në atë letër shkruan të, min hatib ibnja bi belta'a, ila nasim bi Mekka min al mushrikin thot e pam se letra ishte nga Hatib ibn Abi Balta drejtuar për disa njerëz prej mushrikëve në Mekë. Edhe aty u ka treguar në këtë letër disa çështje prej çështjeve të punve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ather kanë shkuar te Hatib ibn Abi Balta dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë: "Ya ja Hatib, ma hadha?" ka thënë, çka është kjo, o hatib, ka thënë, ja Rasulallah, la ta gjelaleja, ka thënë, mësu nëzitodë me këme nëgjikuu, ka thënë, inni kuntëm ra në mëlsakan fë kërejsh, dëmë thënë, unë isha njeri që jam bashkanjit me kërejshet, dëmë thënë, me marveshje. dë thëtë, jam i ardhur në Mekë, edhe nuk jam një prej kërejshetve. Ti, edhe muhaxhirët keni pas afërsi dhe farefisni që ata e, ju ambrojnë juve familjartë dhe pasurit të uaja. Dhe unë desha, që, me që s'kam familje dhe s'kam farefisnin me ke, desha me pas një, dhe me kë, të mken një borgë musrikt nga tje, dhe të më ambrojnë për shkakt kësaj, të më ambrojnë, të më ambrojnë ata familjartë që kanë betë në me ke, dhe të ambrojnë pasurin time. هذا كثان ولم أفعله ارتدادا عن ديني نوكي قنبركتا سيعملرقوا بري فيا نوكي يملرقوا بري إسلامة ولا رضا بالكفر بعد الإسلام ويوسي ياميك ناتور مكفر بسي اللهم كوزون إسلام أتهر ثوت علي رضي الله عنه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إنه قد صدقكم وصي أما إنه قد صدقكم كثان ta dini se ai pra ju a tha vërtetën. Pra e vërtetë është kjo që thot Hatib, se nuk e ka bërë prej urejtjes nda islamit, ose pse ka dalë prej feje, ose pse e para kufrin në krasim me islamin, por e vërtetë se për këto arsye e ka bërë. Kur se thot, fekale Umar, rëdhi anhu, atëher Omeri, ka thonë, ja Rasul Allah, da'ni adrib unu ka hadhe lë munafik. Ka thonë, o i dërgumi Allahut, më lejo të ja heqë kokën këti munafiku. Ka thonë për nga mirë sallallahu a.s. Inë në in hu ka të shahida bedrën. Më thënë këj ka marë pjesë në luftën e bedrit. Edhe në luftën e bedrit, a ka qenë lufta më e vështirë për besimtartë. Në gjithë historinë e njerëzimit, më thënë. Dë më thënë në treqin ose katërëm veta, kan luftu. Thon, kanë luftu, domethan ata kan qen vetmit, se si ka thon pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, pra në dua për para filimit luftës, ka thonë o Allah, nëse këj grup shkatrohet, nuk do të avurohes në tokë. Dhe më thën, nuk ka pas tjerë që do të kështë në avuru Allah, në Dhe kur është numri kështu i vogël, dhe të njerëzit që janë të kapur për këtë fej, atëherë, <coughs> dhe më thonë, është me sigur të se janë të sinqertë. Dhe më thën, nuk ka aty për dhe një interes ose dyftyrësi ose... Dhe thën, nuk i bëhet dyftyrësi atyre që janë dobet ju bëhet dyftirësi atyre që janë të fort. Edhe kjo është argument që kjo ka marë pjesë në luftën e bedrit, të më thënë s'ka dyshim se imani ti është i sakt. Edhe gjithashtu e ka vërtetu për nga Miri Salavar, nëse më arsujen që i ka thënë se është e vërtet. Edhe ka thënë, <coughs> Wama ju drike la alla ala men shahid e bedran, fe kalë, të më thënë, a di se Allahu u uh, është drejtu atyre që kanë marë pjesë në luftën e bedrit dhe ju ka thënë, e me lu me shiktum, fe kad gafertu lekum. Të më thënë, bani që ka të doni, se unë ju e kam falë gjinahet. Të më thënë, Allah s.p. u është drejtu këtyre njerëzve, këti grupi, që mas kësaj, pas këti vërtetimit imanit, edhe pas kësaj sakrifice që e kanë nëfru në rrugën e Allahu, dhe më thënë, gjitha mëkatet i kanë të falura, dhe për këtë kam thënë djetarë që është argument që këta njerëz nuk dalin pre islamit, dhe më thënë, nuk bëjnë kufrë, sepse kufrë nuk falet as Kurse mëkate të tjera përveç kufrit ose përveç shirkut, Allahu ja fal kujt doj. Edhe këta njerëz që kanë ofruar kët sakrificë të madhe, do të thonë Allahu a ka falë gjitha mëkatet e tjera. Dhe gjithashtu në këtë fjalë, çka do të them? Pra nuk do të thotë se kjo që ka bën Hatib radhiyallahu anhu, nuk do të them se është halal. Do thotë kjo do të them që këtë që ka bërë është gabim dhe është mëkat. Mirpo Allahu وقفلت جثة مقاطة هذه البيس مارس تبدريت وكفرت تونس وكفر حاطب رضي الله عنه لم كفر وقالت علي رضي الله عنه بسكسيد ذلك فأنزل الله السورة الله أزبرتك كَتْسُورَةَ يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء سوريا الممتحنة o ju që keni besuar, mos i merë një armiq të mi, ose armikun tim dhe armikun të për miq, tulkuna i lejhim bil me wadde, duke u a ofruar atyre, ose duke u treguar atyre dashuri, dherin fund të ajetit. Kur ka ndodh kjo ndodhi, me hati i bëne bibel të a, shumë për i thonë se është për qëllim në luftën e, dhe thënë, për qëllirimin e mekkës. Mirë po, ka disa predjetarve që thonë se kjo ndodhi, ka ndodhë, <coughs> kur është, kur ka... <coughs> disa djetar, dhe më thënë, thonë se kjo ka ndodhur kur ka dashtë për nga mirë i salabave në sem për të sku për umre në meke, dhe thënë, kur ka ndodhë marvesja Hudej e hudejbijës. Pra, disa edhe Bukhariu, që në shka ka transmitu këtë hadith në sahion e ti, e ka vendosur, dhe më thonë si pas rënditjes të aty të luftave të pengamirit sallallahu alai sallam, këtë hadith e ka vendosur i bje dhe me këse kjo ka ndodhë para qëllirimi të mekkës. Mirë po, shumë kreditarve, gjithashtu thonë se është kjo ndodhi në vitin e gjashtë, do të thotë kur ka shkuar pejgamberi sallallahu alaihi për umrë, edhe është pengu në Hudejbie. Do të thonë këto informacione që ja ka dërguar Hafid ibn Abi Balta radhiyallahu anhu ka qenë kurës kurës nis për umrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thonë ka dashur të tregu diçka atyre që të ketë që të ketë dhe me këti kënë borgë të shka dhe të jambrojnë familjen. Dhe këtë ka mundësi që tjetë argument shtesë për këta, se ajeti për provimin e besimtareve, grave, të thënë, për atë ka është e prejrë se është në marveshën e hodejbjes, të më thënë ka ardhënja prej grave prej mekës që ka ikur, edhe ka zbrit ajeti të thënë kur të, kur të vinë besimtaret do të që janë shpërngul për hijret e kështu me radhë deri në fund të jetës. ë kjo ka ndodhur në luftën e Hudaybiyes. Prandaj edhe fillimi i surrës duhet të jetë, do ka disa që thonë se surret nuk kanë zbrit me radhë, do të gjitha, ose kjo surre nuk ka zbrit me ren. Do të ka zbrit njerë një në ajet i mavonshëm, pastaj mavon ka zbrit ky ajeti i parë por më e zakons më e zakonshme, zakonshme do thon të thonë te surret as që kanë zbrit me rën do të thonë një herë ajeti i parë ose pesë ajetet e para pastaj më vonë tjera ajete kështu me radhë edhe prandaj kjo e përforcon më shumë mendimin se kjo ndodhi me Hatib radhiyallahu anhu ka qenë do thot para marrveshjes Hudaybiyes dhe jo para çlirimit Mekkes wallahu a'lam Pra përmë, kër e kuptojmë shkakun e zbritjes, ose sh <coughs> shkakun e shpalljes a jetëve, dëmë thanë së qarohet një piesë e ma dhe kuptimit. Pra kër e ledzon a jetin, pa e ditë shkakun për cilin është shpall, edhe pastaj kër e kupton shkakun dhe ledzon edhe njëra a jetin, është se kuptimi është edhe shumë ma i gjera dhe ma i, i thellë. Pra këtu, Allahu i lartësuar ka thënë, ja e juhe ledhina e la të të khidhu aduvi wa aduve kum e ulia. O ju që keni besuar, mos e bani armikun tim dhe armikun tuaj për miqë, mos i bani armikë, këta musrikt. E, edhe kjo është përmendur në ajetet shumëta, pra besimtartë <coughs> e kanë haram që të miqësohen dhe ti, me, me mos besimtartë, dhe ti duan mos besimtartë. Edhe dëmë dë thënë të këtë dashuri në zemër për mos kjo është prej punëve të ndaluara, edhe është prej kundërshtimeve, dëmë thënë kundërvajtja ose kundërshtim <coughs> në lidhje me thelbin e besimit. Dëmë thënë besimi në Allahun Subhanahu wa Ta'ala, s'jel pati të rësueshëm që besimtari, ta duaj atë që ka këtë besim dhe ta urej atë që e kundërshton ose e urrejn ose armiqson kët besim. Pra edhe në jetë të tjera ka thënë Allah subhanahu wa taala la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin. Pra besimtarët nuk i, i marrin ose besimtarët mos i marrin mos besimtarët për miq. Jashtë besimtarëve, do të thonë ti lën besimtarët, edhe të armiqsohen mos me mosbesimtarët. Kjo nuk lejohet. Wa man yaf'al dhalik fa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu të minhum tuqa. Ku se bën këtë, ather nuk ka lidhje me Allahun, do të thënë është i distancuar prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Përveç nëse doni të jeni të mbrojtur prej tyre, do të thënë disa sjellje për të mbrojtur prej sherrit të tyre. Dhe gjithashtu ka thënë Allahu, ja e juhalladhina amanu la të të khidhu ljehuda vë nësara e u dhe më thënë, ojo që kini besuar, mos i mërë për përmiq, jahudit dhe krishtert, ba'du hum e u u ba'd, dhe më thënë, ata janë miq të njëri tjetrit, wa men jetë minkum, fa inna hu min me ata, ajo është prej tyre, inna la jahdi l'kawme dhalimin, dhe Allahu nuk i udhëzon njerëzit të padrejtë. Dhe dhe më thënë edhe në këta jetë, pra është kuptimi i njajtë, edhe ka thonë në vazhdim, të lëku i lejhim bil me wadda, dhe më thënë që i tregoni atyre dashuri. Kjo gjithashtu edhe në aspektin gjuhësor, ka kuptim të ndryshëm, në lidhje me shkronjen bë, këtu, të lëku i lejhim bil me wadda, do të thotë si se cila fjalë dhe se si cila shkruajnë Kur'an ka kuptimin e vet. Disa prej kanë thënë se në këtë ajet, dhe me agjendet ba ose nuk gjendet, kuptimi është i njëjtë. Edhe kjo është në gjuhën arabe i thuhet ba zaida, do të thonë kur flasim për jashtë Kur'anit, dhe kjo është ba e shtuar. Do të nuk ndikon në domethënien e fjalisë. Lejohet edhe mos jetë kjo bë. Por disa dietar kanë ka thënë se ka rëndsi, do të thonë ka kuptim të veçantë se fjala tulqun, do të thonë që ti hidhni ose ti tregoni, do të thonë mund ta përkthejmë shqip tu tregoni atyre me dashuri, dhe me këtua tregoni lajmet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra mos i merrni ata për miq, duke u atreguar atyre lajmet me dashuri ndaj tyre. Kjo është miqësia, do të thonë me atregu lajmet mosbesimtarve, dhe me kemi të regu mosbesimtarve diçka me cilën mund t'i dëmtojnë besimtart, duke qenë për bazë dashuria ndaj mosbesimtarve. Dhe më thënë, kjo është pra mësë mos i tregoni atyre me dashuri ose kuptimi është duke ju treguar atyre dashuri duke vepru diçka që më tregu se unë ju du edhe kështu e, s'kemi dalim, jemi kret besimtar ose disa thënë kret jemi njerës do thëtë nuk ka dalim kjo është prej harameve, dhe më thënë, më të mdoja. Edhe, shkak për këtë ndales, e ka përmendë Allah s.w.t. Wa qëtë kefaru bima gja min e kummin e lhaq, kursa ta e kanë mëhuar atë dëvërtetën që ju ka ardhur ju. E kanë kan, kan mëhu dëvërtetën e cila ju ka ardhur ju, dhe cila është kjo e vërtetë, disa për i detarve kanë thonë, është për qëllim Kurani, dhe më thënë, el haqku, e vërteta, pra Kurani që ju ka ardhur ju, ata e kanë mohu. Dhe ë do të këtë realitet edhe nëse muslimant e harrojnë, do të edhe nuk e mësojnë nga libri i Allahut, është prej vëndive Allahut që mos besimtarët komaskohen ai kujtojnë. Do të vazhdimisht u akujtojnë mes besimtarve mes, se çfarë urrëti e kanë edhe çfarë zili e kanë qëfar mohimi kanë ndaj të vërtetës, edhe si e, nëse kanë mundësi se qka dhe t'ju kësin bërë muslimanve, të më thënë këtë e tregojnë vazhdimisht, edhe e kanë mohu të vërtetën, edhe e din që është e vërtetë, edhe prandaj e kanë gjithë këtë armitësi. Të më thënë kjo e, që ka ndodhë koma s'kohë edhe që ka ndodhë para dytëri jave, të më thënë ditën e bajramit që e kanë dje kuranin para muslimanëve, Së ka të regon kjo, se ata me të vërtet i friksohen kuramit, edhe e din se me të vërtet kurani është liber i fuqishëm, që ndikon të muslimant, edhe ndikon të jo muslimant, në më thënë kur e, jo muslimani e merë me zemër të hapur edhe ledzon, shumë për e tyre hinë në islam, në më thënë ata e shojnë se kurani është liber i fuqishëm, inë në hule kitabun aziz, në më thënë e është liber i fuqishëm dhe me pozit lartë, edhe ka kuptime të fuqishme, edhe është që zbatohet një jetë në njeri jutë, nëse si cilën kohë, nuk është, në më thënë ata pretendojnë sa e ka qenë për një kohë, nuk vlejnë ato ligjen këtë kohë, dhe pikrisht pse vlejnë edhe zbatohen dhe ndikojnë, për këtë shka ka i bojnë këto veprime, edhe tregojnë regojnë u rejtje, edhe dunë vetëm ti provokojnë muslimantë, duke djek, duke shkel, duke gris, kuronin, në për para muslimanve, dhe shpresojnë me këta se muslimanë do të bëjnë në reagime që i postrojnë ata. Por, muslimanë të shpresojnë që Allahus Pana Talat në jafë kuptim të drejtë edhe të marim vesh realitetin, se tërgjigja e vërtetë është që të amsojmë me të vërtetë Kuranin edhe të punojmë si pas Kuranit. Dhe të tregojmë njerëzve për realitetin e Kuranit edhe për bukurinë e Kuranit, Islamit, yetestii, Meket, e Kuranit dhe Islamit edhe për realitetin e pengamerit sallallahu aleyhi wasallam, edhe bukurin e jetës ti, pastërtin e thirjes të ti sallallahu aleyhi wasallam, me ketë e, japim përgjigjen më të mirë, me qëtësi të më thanë Pra të debatojmë si na ka urdhëruar Allahu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Do të thonë thirr rrugën e Zotit tënd me urtësi, me mençuri dhe me këshilla të mira dhe polemizo me ta, do të thonë është për qëllim me mosbesimtarët ose ehlul kitab, me polemizon me atë mënyrën që është më e bukur, do thon, të thonë për t'ia treguar mënyrën më të mirë të <coughs> vërtetën. Edhe po ashtu ka thënë Allahu wala tujadilu ehlul kitab illa billati hiya ahsan. Do të thonë debatoni me ehlul kitab dhe në atë është më e bukur, me me atë mënyrë që është më e bukur. Ky është obligimi jon që ta tregojmë dallimin mes fesë sonë dhe fesë atyre. Se ata thonë, këta që e djegin Kur'anin janë një prej dy grupeve. Ose realitetin ose janë një grup, atë janë krishterë. Mirë po, për ta mbrojt ata fejnë të tyre, thënë këta janë ateista. Më thënë, kur del dikus, thëtë këj ateist, ose kur të shosh, ata janë prej grupeve ma ekstremet të kri krishterëve. Do ose këto parti të djathta ose do të ata luftojnë për zbatimin e krishterizmit në shtetet e tyre. Edhe për shembull edhe ky i fundit, ky ka qenë prej këtyre, si i thonë, arabëve të janë çuit kështu. Këta, do të thonë ky Mumika ka qenë në Irak, në grupe të armatosur asë mili, milicia, që i thonë, që janë qëjtë Ruhullah Allah, Isëb në Merjem, në më thënë shpirti Allahot, Jezusi, në më thënë të shtu, arabisht. Pra kjo ka qenë udheci si të në dhe me kryqe e kështu, pa të se janë krister, por edhe nëse janë tre ateistave, ose sekularista, ndoshtë të thonë nuk jemi ateista, po jemi duham sekularizëm e kështu e jemi kunder ë do thot feja e tyre, sekularizmi ose ateizmi ose kristerizmi pretendojnë se kanë tolerancë edhe me pranu se cilin, me respektu se cilit besimin, edhe me pranu e, pa marë parasysh, dhe më thënë, prej qëfar prapavije vjen, dhe më thënë, ashtë muslimana, ashtë krishtera, ashtë budista, duhet gjithë me qenë njësoj. Ata, a i pretendojnë këto, a i thojnë ata këto regula. Kurse, me me këtë vërtetojnë se ata janë gënjeshtar. Gënjeshtar, do të thonë se kur vjen puna te musliman, mundohen me mënyra të më të postra, edhe më të flliçura me postru musliman, edhe mi armiqsu dhe me tregua të atë mlefin që e kanë ndaj muslimanëve dhe ndaj librit të Allahut, duke e ditur se kjo është e vërteta. Ose nëse janë krishter, ata pretendojnë se feja e tyre i mëson i thotë dojni armiqtuaj edhe lutuni për, a, për ata që ju malkojnë dhe bëjnë i mirë atyre që ju bëjnë keqë. Ose thonë nëse e të godet në faqen e djathë, këtheja të majtën, dhe më thanë, kurse ata, kur kanë mundësi, si thotë Allah së fanat dhe nuk kemi dyshim në fjallë të Allah të lartësum, në këtë kuran madhështor që e u rejnë ka nuk ka dyshim se, dhe më thanë, vazhdimisht e vërtetojnë, Pra ne nuk kemi dyshim në këto fjalë, edhe nuk kemi nevojë për asgjë tjetër. Mirpo ata me veprat e tyre vërtetojnë se kjo që ne e besojmë në librin e Allahut, kjo padyshim se është e vërtetë. Edhe vërtetohet vazhdimisht. Kurse ata që pretendojnë librin e tyre, edhe me kët mundohen me ju sjell dyshime muslimanëve, se thonë sikur libri juaj si është dhe me kë urdhëron për luftë kështu, libri jonë thotë me këthi facen tjetër, kur ta kur ta hije su flak një në faqe me adhëm tjetërën. Ose, ose kete kanë, dhe thënë, prej bazave të thirjes të tyre. Thojnë, ndë me këta lutuni, për ata që ju malkojnë, edhe bëjni mirë atyre që ju bëjnë keqë. Edhe e, tjetra si ishte, ndë me kë... E... Po, dojni, do, dojni armiqë tuaj, lutuni për ata që ju malkojnë, edhe bëjni mirë atyre që ju bëjnë keqë. Kurse ata tefsir, tefsirit, e, të fësir, djetarë të tefsirit Biblis të tyre, me i gjma, thonë se kjo vlenë për krishterët, dhe më thënë krishteri me krishteri, nëse ka mos marveshje, dhe më thënë personale, ose në qështetë dë njësë. Kurse për tjertë, ka tjera versete, që thonë, E, mos, e, mos i përshëndetni, mos i lejonit hinë shpit uja kështu me radhë, tash nuk i di përmen që po e, janë nëse i nevojitë ndikujtë, i gjejmë. Dë thëtë dhe me mundohen me këtë manipulim të poshtër, të paracesin të qëka tjetër, mirë po, zemra pa tjetën e en, nëzirë jashtat që ka brenda. Edhe duket me veprat të tyre, më dhe një bëjmë këto vepra të ulta, që të regojnë mungesë burnis, munges të pastërtis, dhe më thënë, Ne asë njëherë nuk e postrojmë fejnë as kujtë. As njëherë nuk e shajmë, dhe thënë se ne Allah subhanu të ala në ka ndalu. Mi shaj ata që i adhurojnë ata. Nuk i shajmë me ofendime, dhe thënë. Por, të me argumente. Edhe, prandaj i themi, ehlër kitabit, edhe se cilës fej, më thënë, hajde debatojmë, ta, ta shohim të vërtetën, ku janë argumente të të vërtetës. Edhe kjo është taj që nga ka urdhru Allah subhanu të ala, thënë, me thirë në fejnë me mencuri me punë të mençura, me fjalë të mençura, jo me djegje të librave, me skelje, me e, ofendime, me ose të tjetri, do të thonë me derdhje të alkoolit, do të thonë me fllisi, jo, po me mensuri, Dhe me këshilla të mira, me këshillu që adhurojn Allah ta adhurojnë Allahun subhanahu teala, do të thonë si ka thënë Allahu, "Qul ya ahla al-kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum." Do të thonë thuaj, o ahlul kitab, e janë në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe ju. Do të thonë, bashkohemi. Kjo është logjika, burria mençuria, pastërtia, vim në një fjalë. Cila është e fjalë? Që gjithë të adhurojmë vetëm Allahun. Mos adhurojmë askën tjetër, vetëm Zotin e gjithësisë, krijuesin e gjithçkaje. Edhe mos ta marrim njëri tjetrin për zotra krahas Allahut. Po vetëm e, atë të adhurojmë. Nëse nëse ata refuzojnë thot Allahu, atëherë thoni ju dëshmoni se nje, ne, jemi musliman. Të më thënë, dëshmoni ju se ne jemi të nënsrum dhe Allahut, edhe ju a kemi për cilë këtë mesaj. Kjo është, në qëfë se nuk luftojnë. Nëse ata në luftojnë, atëherë kuptohet se edhe ne luftojnë. Të më thënë, gjihadi nuk është turbë. Të më thënë, neve Allah në kam su se si ti thrasim njerëzit në islam, si ti mësojmë me argumente, me debate në mënyra më të bukura, me kshilat mira, edhe me mencuri, edhe në pache pa pa në ka urdhru Allah të mbajnë pache. Mirë po nëse ata sulmojnë edhe dojnë luft, atëherë edhe, edhe për luft musliman të janë dëgatshëm, nuk janë frikatsak. Dhe kjo është burnia e vërtet. Kurse e kunder ta është, kur janë të dobet, paracitën shumë, dhe të lezojmë tash e jetet ma vonë, kur janë dobet, paracitën të si kur janë shumë tolerante dhe shumë të mirë, ose kur kanë interesë ose dopt ose kur janë, kur kanë interes. Kur kanë fuqi dhe s'kan interes, atëher s'faqet realiteti i tyre, një pjesë, kurse ajo që është në zemër thotë Allahu është edhe më e madhe. Dhe prandaj neve na ndalohet ti duam. Do thënë kemi urdhër prej Allahut subhanahu teala që ti urrejmë. Për çka? Pse na kanë bë diçka ne personalisht? Jo, do të them se e djegin Kur'anin, e tham e, Dëmë thënë ata mund të adjegin kuronin, pra, dëmë thënë në në hudbe, se kuroni është liber që është në zemrat e besimtarve. Dëmë thënë, dhe kjo, jo vetëm kështu shprejhje romantike, dëmë këse kemi në zemër, por realisht është në zemër, edhe si, dëmë thënë, me miliona muslimane dhe fmit muslimaneve dinë për mensë, edhe në qofse e digjen gjitha kopjet e kuronit për, për një ditë, edhe së mbetet asnja, do ta shkruajnë fëmijët e muslimanëve me dorën e tyre komplet, si ka zbrit, si ka ardhur pejgamberi lë sallallahu alajhi wasallam, nuk do të thonë nuk dëmtohet Kurani. E mos flasim se djegë një kopje, dy kopje, 10 djë kopje, kopje, s'ka problem. Në secila shtëpi e muslimanit, për shembull në në tim e kam 17 kopje të Kuranit. Edhe që në xhami i shifni në në vende tjera, edhe secila shtëpi e muslimanit edhe shtyp shkronjat, do të thonë me miliona, nuk e di saksisht kam harru se sa shtyp vetëm kë kompleksi mbretit Fed në Medinë, do të thënë brenda vitit miliona e miliona kopje. Prandaj nuk është dëm i real. Edhe pastaj ju çka doni me tregu këta? A doni me tregu se feja ju është më e mirë? An këtë mënyrë vetëm duke djeg dhe duke sa, duke ofendu ose duke përly me flicitë e tyre. Do të thonë ajo ja, nuk tregon E, e, se feja e tyre është më e mirë. Përkundër asaj kjo tregon se nuk kanë, nuk kanë asgjë. Do të thonë nuk kanë logjik dhe me kënë fejnë e tyre, ose vërtetësi, ose argument, me cilat mujnë me debatu me muslimant. Edhe kur nuk e kanë këta, atëherë, më thënë mundohen me postrime dhe me, me metodat fliqta. E, mirë po, realiteti është se muslimant duhet të dinë që nuk ju bëndam nuk i bajnë dëmë muslimanëve këto veprime, asë nuk i bajnë dëmë librit Allahot asë njëherë, uh, por vëtëm e të regojnë realitetin e tyre, edhe prandaj nuk lejohet, sepse ata e kanë huar të vërtetën që ka ardhë, wa kad kefaru bima gja e kumin e dhe nuk lejohet të më thanë dashuria në tyre, sepse ata e më vërtetën. Dhe pastaj, ju khrigjunë rrasule wa ijakum, Dhe më thëne, ju nëzjerën, e nëzjerën për nga merin së lëllonë, se kanë nëzjerën nga shpia e vetë, pëse, sëpse e kanë ditë që ati i ka ardhe dhe vërtejta. Dhe përshka këtë kësë, dhe ata nuk e kanë ndjek lë lë kan dhe vërtejten, kurse për nga merin së lëllonë, e kanë ndjek dhe vërtejten, dhe ka thirën të, edhe besimtarët e kanë ndjek, edhe për këtë shkak, atëherë i kanë përzonë për shpiz vetë, edhe i luftojnë, edhe i vrasin, i përzon për, për shpijave të veta, dhe më thënë, që ka, gjithmonë kjo, kjo, pra kjo është fjale Allahut, kjo ka zbrit një herë të pengamiri sallallahu në sërëm, edhe vlenë gjithmonë derin të të në gjykimit, dhe më thënë, pra ndaj, i nëzjerin nga shpite të tyre, nga vendet të tyre, Irak, Libi, Siri, dhe më thënë, se cilin vend, ku kanë, ku i mundësia, nuk është vetëm tash në këtë ko, që e kanë marë si justifikim i sisin, që është armiku edhe mëj madhë i islamit, se të këta. Do të e kanë marrë si si mjet justifikim për të sulmu muslimanët. Mirpo edhe më përpara, në kohën e kryqëzatave, në kohën e kolonizimit, në kohra të llojlojshme, do të kanë ardhur në vendet e muslimanëve edhe i kanë nxjerr, do të prej spive të tyre i kanë vrarë në për rrugët e tyre ose i kanë arratis, do të prej vendeve të tyre edhe asnjëherë nuk kanë tregu, do të nuk ka pa muslimani prej tyre, kur ka qenë në, në fëqinsim ta, nuk ka pa drejtësi, ose si e mirë. Kur ata i kanë sundu muslimant, as njëherë nuk kanë pa drejtësi. Edhe kur kanë, kur kanë pas aleancë, as njëherë nuk kanë pa besnikri prej tyre. Dhe më thanë, ju mungon gjitha këto edhe ju mungon burria. Pra ndaj, Uh, kam thot, thot Allahu, pra ju khrigju në rësulëve Dhe <coughs> i jakum, në të minu billahi rabbikum Dhe thot e nëzjerin pëngamerin sër Allahun e sem Pre vendit vetë dhe juve Për shkak se ju besoni në Allahun, zotin tue Dhe më thonë, ju besoni në Allahun i cili ju ka kryuar Ju ka furnizuar Dhe aj ju, uh, dhe më thonë, ju edukon dhe ju jep prej dhuntive të ti, Edhe kjo është obligim, do për gjithë musliman, për, gjithë njerëzit, muslimanët dhe që janë musliman, edhe gjithë njerëzit tjerë kanë obligim të besojnë Zotin që i ka krijuar, edhe ta adhurojnë vetëm atë. Mirpo për shkak se ata nuk e kanë bërë edhe muslimanët besojnë në Allahun, Zotin krijuesin, për këtë shkak, do të është kjo armiqësi. Edhe i nxjerrin Dëmë thënë edhe në kone për nga merit sallallahu në sëllem edhe derin kone të onë edhe para kohës për nga merit sallallahu në sëllem ka, ka thënë Allahu sëpëna ta'ala gjithashtu për kone për nga merit sallallahu në sëllem thët Allëdhina u khriju min dijarihim bi haqqin illa anja kulu rabbun Allah Dëmë thënë ata të cilët janë nëzirë prej vendeve të tyre Dëmë thënë i kanë nëzirë i kanë arratisur prej vendeve të tyre Pat drejtë <coughs> Për çfarë shkaku? Vetëm pse ata kanë thënë Zoti ynë është Allahu. Gjithashtu thot Allahu për popujt më hershëm, "Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-'aziz hamid Do të thonë nuk kishin diçka që të urrejnë tek ata, për se pse kanë besuar në Allahun, të gjithfuqishin, gjithë gjithpushtetshmin dhe të lavdishmin. Pra ndaj ka thonë, pra, si të thamë fund të ajetit, in kuntum kharajtum gjihadem fi sebili, u ebtiga e mërbati, pra në qovë se ju, me të vërtet, keni dalë për në meksi në luft për në rrugën time, të Allahu, dhe duke e kërkuar kënëtsin time. Atër nuk ju lejohet, më dhënë që ti doni këta, të cilët ju rejnë, vetëm se ju keni besu në Allahu. Tu sirru në i lejhim bil me wadda, wa ana a'lamu bima akhvejtum wa ma Në <coughs> dëmë thanë që ti tregoni atyre fse hurazi, dasuri, kurse të dhe Allah, jam më i disëm për atë që ju e fësihni dhe atë që e sfasni, dhe thotë, wa me njef minkum, fa qatë dhalle se wa e sëbil, dhe thotë, aj që e ban këta, prej jusë, ku se ban këta, dhe thënë këtë dasurin, ose i sfaqë atyre dasuri, dhe thënë ka humbur prej bazës rrugës, Edhe ja, kjo me që bëhet fjalë për ndodhinë e hati i bën e bibel të a, rëdhi Allahu anhu, të regonë se kjo veprim, dëmë thënë, për këto arsyje, nuk është kufër, por është devijim, Dëmë thënë, pra ndaj ka thënë, nuk thëtë këtu Allahu i lartësum se ka humbur prej rrugës, ose dëmë thënë ka deviju prej rrugës, po ka deviju prej mesit rrugës, ose si me thënë bazës rrugës. Dëmë thënë, është devim, por nuk është kufër, është mëkat. Edhe për këtë shkak, si sa ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi sellem, që Allahu u ka falë gjitha gjunahet këtyre që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit. Do të thonë se kjo është mëkat pa dyshim. Dhe në qofë se shëqirohet me dashurit vërtet nda i mos besimtarve, dhe urejtet besimtarve, është kufër. Por, në qofë është për, shkak, për ndë shkak tjetër, në dikush ka frik,

Dëmë thënë për kita jetët ashtë në ma shumë folëm, thot pra Allahu i lartësuar, nëse ata kanë, si, si që përmenën ma herë, dëmë thënë këta që e kanë ma hudë vërtetën dhe e kanë përzan për nga meri nësëllallohën e nësëllëm për e vendit vetë edhe besimtartë, nëse ata kanë fuqi, dëmë thënë nëse kanë pushtet mbi ju, atëherë janë armi qëtuaj. Dhe më thënë qëfë se janë më dobet, të regohen si shumë të cilëshëm, edhe tolerant, edhe dashamir. Nëse kanë pushtet, janë më të fort, edhe s'kanë do një interes, je ku lekum a ndaën, atëherë të regohen armiq të uaj. Ua jepë su të uaj lejkum, e i dia hum o e të hum bisu, edhe atëherë i lëshojnë dhe me këduar të tyre dhe gjuët të tyre, kunder jush me, me të keqe. Më thënë atëherë, ofendime, sarje, stypje, edhe, <coughs> edhe duar të tyre. Dë thënë me burgosje, me vrasje muslimanve, dë më thënë nuk e kanë atëherë problem. Problemi tyre është vetëm, dë thënë i friksohen fuqisë, vetëm fuqisë. Edhe këj që e doji kurani, dë më thënë tashë, me që mendoj, mendojnë të se është e ka shpinën e fort, edhe mbrojtjen e fort prej shtetit që e ka mendu të fort, atëherë me shumë guzim dule dhe ofendoj e dhe shajti e dhe e postroj kuranin. Mirë po mas disa ditve, atëherë kur Allahu hu ja futi frikën zemër, ka disa video që ka dalë, ka thonë në vazhdimisht dridhen, ka, më thënë për frikës, tësë më, mështë e ka dje Kuranin. Edhe tash, mundohet me justifikime e kështu me radhë, edhe, edhe shtetet e kanë ndrysu politikën, dhe më thënë, kur kanë interes, ose kur ndjen, kur ndjen dhe një dopsi, kurse kur kanë fuqi, dhe më thënë, e lëshojnë gjuhën pa asë një kufizim me flicit e tyre, me të kshijat e tyre kunder muslimanve, por edhe duart e tyre. Dhe më thënë, vrasja e muslimanit është ba si një, si një lojë, dhe më thënë, si lojë e telefonit nuk kanë një <clears throat> sepse mendojnë se janë më të fuqishëm. Mirë po, duhet të adi se cili, se ditët ndryshojnë. Ka thonë Allah, së përna tala, u atilkel e jamu në da u iluha bejnë këto ditët i rëtullojnë mes njerëzve. Njëherë, janë një grupi njerëzve në fuqi, pas të e vinë grupi tjetër, pas të e prapë këthehet, gjendja si ma përpara, kështu me radhë. Ndryshon, nuk është gjithmon njësojtë edhe si thuhet arabisht min al muhal ose dawam al hal min al muhal do të thon vazhdimësia e gjendjes së njëjtë është prej punëve të pamundshme do thon ajo ose gjithashtu thon ndryshueshmëria është e pandryshueshme do thon çdo herë patjetër me ndryshu gjendja një herë shkojnë disa vite ose disa shekuj kanë qenë muslimanë të fuqishëm Pastaj muslimantë janë dobësu sepse e kanë braktis fenë e tyre. Edhe kjo është prej urtësive të Allahut subhanahu wa do të thonë që të sprovohen njerëzit, se nëse kishin vazhdu muslimantë, dhe më thënë, me fuqin e argumentit edhe me fuqin e pushtetit, atëherë nuk mbetet, dhe më thënë, atëherë paracitet një faku edhe ma shumë, por, ndë njëherë, ashtë fuqia e pushtetit, fuqia materiale të, të muslimantë, Dhe njëherë, ajo largohet mbetet vetëm fuqia argumentit. Edhe atëherë, në periudat vështira, edhe në periudat dopsis, tregohen ata që janë më të vendosur edhe më të bindur në argumentet edhe të paluhatshëm. Të më thanë, Allahus përnë ndronë situatat edhe gjendjet edhe i rotullon pushtetin, pasurin, të më thanë njëherë në është dikush i, pasur, i, pasur, sepse mos besimtarët nuk janë të pasur asnjëherë, po do njëherë janë të pasur, edhe dhe njëherë janë të varfër. Ato nuk është përhershme. Edhe prej mendjelecis më të madhe është që një, njëri ju të mashtrohet me gjendjen momentale. E më se tash pasi e ka rrit një pozitë dhe ma nuk i ndryshon asë njëherë. Më thënë, mençuria të regon që gjendja ndryshon. Historia ka të regu që ka ndryshu gjendja. Njëherë ka ardhë këj grupë, njëherë këj grupë më thëmë e është vazhdimisht të ndrysueshme. Pra ndaj, ka thonë, in ka fukum, të më thënë, se kanë pushtet në bijus, në biju, atëher, jeku në lekum e ndahen, atëher bahen armic, të vërtejtë, të më thënë, dukshëm. Wa jep sutu i lejkum e i djehum wa elsinat e unë edhe <coughs> i shtrin duart edhe gjutë e tyre me të keqen. Në më thënë si që shofim, kur janë të fuqishëm se shka veprojnë. Wa waddu law takfurun. A dhe qëllimi final ky është, do të thonë ata duan që edhe ju të mohoni, të largoheni prej fesë suaj. Do të thonë ata e kanë pa të vërtetën, nuk e kanë pranuar ata, po duan edhe ju mos ta pranoni. Ju që e keni pranuar, do të thonë t'ju largojnë, si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, wa lan anka al-yahud wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum. Do thonë nuk janë të kënaqur yahudit dhe kristtert me ty derisa ta ndjekësh <clears throat> fenë e tyre. Pra nuk knaqen me me me, me këto propagandat që ata i bëjnë, domethënë tolerancë, barazi, edhe liri e kështu, ata janë gënjeshtra të fllishta tyre. Nuk i kanë. Domethënë ata duan që muslimanët të bëhen sigur ata. Njësoj. Domethënë me ndryshimin e gjinive, me prishjen me me të gjitha fllicit, ata domethënë nuk duan Ata e u rejnë pas tërti në muslimanve. Më thënë, si ka thënë populli lutit, ka thënë në i lutin dhe besim ose familjen e ti, prej vendit tonë, <coughs> për qëpar shkaku, ka thënë, inë në humë unesu një të ta harun, sëpëse ata e njërë që i pastrohen. Nuk i dumë, dumë thënë kështu, njërë që ka dunë pastrë Edhe, edhe kjo tash, a, a mdo dhe shtu, që mde, E ka e kanë bërë me ligj ndaluar me pas ujë Nëmë në më thonë vendet e kryrjes nevojës. Mësë më pastru. Nëmë thënë ju pengon ti më pastru në poziten ma private të andën. Nëmë thënë nuk dojnë më pastru. Dojnë t'jes i flicë si ata. Dojnë t'jes i devjum si ata. Pra nuk janë të knaqër deri sa të ndjekës rrugën e tyre. Në pashtu ka thënë Allahu, Keife wa in jadhëru aleikum, La jarkubu fikum illem wa la dhimme. Nëmë thënë, Nëse ata bëhen më të fuqishëm se ju, ma nuk fersit, nuk më me me nuk i shikojnë as afërsit, do të thënë kështu këtë që na mashtrojnë me kontarizëm, me nacionalizëm. Nuk e shikojnë ai i kombit të ati ose i familjes ati nuk ka lidhje, as nuk nuk i marrin parasysh kontratat edhe marrveshjet. Do të thënë ke pas ke sku, do të thënë ka sku për shembull gjyshi ose stërgjyshi i, i dikujt prej tyre, prej muslimanëve ka shku të vendet e atyre jo muslimanve, sepse atëherë kanë pas nevojë, kanë pas, do të them, nevojë për njerëz edhe për punëtorë, edhe i kanë prit me këto parulla se këtu keni liri, mundi me qenë musliman këtu. Pastaj janë ndruar një gjenerat, dy gjenerat, tre gjenerata, do të them kanë jetuar në atë shtet në shtetsi, me nënshtetësi, me marrveshje me të gjitha. Mirë po, kur kur nuk kanë nevojë, edhe kanë fuqi, atëherë nuk i intereson as dhimbje, do të them marrveshja, as kontrata, as besa e vënë as afërsia fisnore kontare nuk nuk ka do të thonë nëse ata marrin pushtet ky është realiteti që e ka thënë Allahu subhanahu wa edhe kjo është pa shumë herë gjatë historisë edhe shihet në ditët tona do të thonë vetëm kush kujt ja ka verbruar Allahu subhanahu wa taala do që nuk ka mundësi të shohë edhe thot yurduna kum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun do të thonë ata vetëm me goj ju dun t'ju knaqin, du më thënë me parullat këtila, ose me palavra, du më thënë, kurse zemrat e tyre janë më huese, du më thënë, nuk e dojnë këtë tolerancë, nuk e dojnë për ju, ta dini, asë barazin nuk e dojnë për ju, ata dun, du më thënë, thën, vetëm me goj, dun t'ju mashtrojnë, kurse zemrat e tyre nuk është ashtu, dhe shumica e tyre janë fesikundë, du më thënë, më katartë më dojnë. Pastu ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ya ja, ayyuhal ladhina amanu e la tattakhidhu ja bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. <coughs> do të mos i merrni për miq të tjerë përveç jush, përveç besimtarëve, do të të cilët <coughs> mos i merrni miq ata të tjerë që nuk nuk ju marrin parasysh, nuk i marrin konsiderat ju për asgjë. Wa du ma'anittum. Do ata duan e duan për ju atë që është e keqe për ju. Do të thënë ju a duan të keqen. E duan atë që është më e vështirë për ju. Qad badatil baghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Do të thënë ajo armit armitësia dhe urrëtia ka sfaqur edhe e dini do të thënë se shumë ne kanë bërë të ndaluar ta përdorim fjalën urrëtia. Kurse në gjitha fjalët edhe veprat e tyre sfaqet vetëm urrëtia edhe thirrja për urrëtitje kundër muslimanëve dhe kundër islamit. Dhe shfaqet prej gojve të tyre urrëtia dhe armiqësia, wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kurse çka kanë zemër, urrëtia është edhe shumë më e madhe. Qad <coughs> bayyana lakum al-ayat in kuntum taqilun, do të thonë ju a kemi sqaru argumentet nëse ju merrni vesh, nëse e kuptoni, keni mend që kuptoni, atëherë dhe më thënë, fjallët e Allahut janë shumë të qarta dhe argumentet janë shumë të qarta, dhe thëtë ata e duan ma të keqen për ne, dhe cila është e ma keqja, dhe më thënë, me në marë pasurin, apo me na marë shpirtin, apo, <coughs> apo me na marë lirin, dhe thënë, apo me na marë fejn, dhe thënë, ata e duan për ju, pra thëtë Allahut për besimtartë, e duan që ata të largohen prej fesë të tyre e atë që është më e keqja, që të jenë në xhenem bashkë me ata dhe me iblisin. Do të thonë kjo është puna e iblisit, që ti largoj njerëzit prej e, prej rrugës drejt, që të jenë bashkë me ta në xhenem. ë Si ka thonë Allah subhanahu wa taala gjithashtu, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u. Istata Do thotë vazhdojnë ata të ju luftojnë deri sa t'ju kthejnë prej fesë t'ju largojnë prej nëse kanë mundësi. Dhe pastaj në ajetin e tretë, thotë Allahu i lartësuar në këtë sura, lëntën fa'akum, arhamukum, wala e uladukum, jau me l'kijame, jafësilu bejnëkum, wallahu bima ta'amelu në besirë, dhe më thanë nuk ju bajnë dobi, farëfisnia juaj, asfmit tuaj, në ditën e gjykimit, Allahu ju ndanë, nda, ndanë du më thënë mësjus, dhe Allahu është gjithë shikuesi asaj që ju dhe proni. Pra dhe kjo jetë me që hati bërë në Bibel të a, radi Allahu anhu, e ka pasë qëlimin përshka këtë familjarë betafër që i ka pas me këtë, <coughs> Allahu ka thonë se këta familjarët nuk bëjnë dobi të eka Allahu. Pra nuk bëjnë dobi as familja, as fëmija, as baba, as djali, dëmë thënë babas, as baba djalit, as fëmis, nuk ka mundësimin dihmun të Allahu Subhanahu wa Ta'ala, as kush, as kujtë. Edhe nuk i bënë dobi a fërsia, pse ke edhe në tjetërin aspekt, dëmë thënë mësë me më ndu dikush që nëse ka dikën të mirë në familje, sa i ka me shpëtu. Se cili do të përgjigjet për veprat e veta, Edhe gjithashtu mos mendoj dikush që ka diçka dhe me kemë të bëhet fjalë për fëmijët e mi ose gruan time ose babën tim, dhe me gman me lësu diçka për fesë, është afërsia shumë e madhe. Mos mendo se ata bëjnë dobi tek Allahu subhanahu wa taala. Do të më thënë, për këtë shkak këtu Allahu e ka qërtu hatibin, radhi Allahu anhu, për shkak se ka mendu që dëmë thëm i qtihad i hatib i bën e bibel të a ka qenë që me që i kam familja ta, dëmë thëm ban mi uqu disa lajme të për nga merit sërallan, së mushrikve që të mbrojnë familja jeme dëmë thëm e ka e ka mendu se kjo është lejuar dhe për këtë shkak Allah e ka qërtu edhe kjo gjithashtu këtë qërtim është argument se hatib i bën e bibel të a është besimtar i pastor, dëmë thëm prandaj Allah ka zbrita ajetet duke ja tërheqë vërejtjen dhe duke e quajt me emrin e imanit ja ju helldhina amenu o i që keni besu edhe për nga meri sallallahu alaihi sallam ja ka vërtetu ka thonë ju a thatë vërtetën du më thonë se nuk është largu prej imanit pra më <coughs> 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 kita jetë kjo ku përmendet dita e gjykimit ka mundësi të lidhet me pjesën e parë ku thot Allahu len tem fa'akum arhamukum wala auladukum yawm alqiyamah do të thonë nuk ka nuk do t'ju bëjnë dobi familjet dhe fëmijët tuaj në ditën e gjykimit ose as për qëllim me pjesën tjetër yawm alqiyamah yafsilu bainakum do të thonë nuk ju bën dobi familja dhe fëmijët

njeri u ikë prej fmive të vetë, prej gruaz vetë, prej vlajt vetë, prej familjes vetë. Dhe thënë, kjo është afërsia ma më e madhe. Dhe thënë, babën, fmin, edhe gruan, edhe vlajnë, i ka përmenë. Dhe më thënë, a, na ditë, as kujtë për as këndë nuk i... E, dhe më thënë, as kujtë, nuk i bëndë dobi edhe asë për asë nuk mendon, vetëm për vetën e vetë. Edhe Allah u i danë të gjitha atë ditë edhe se cilin e gjikon për veprat e ti. Prandaj ndaj mos kush mendoj se në që e ka babën të mirë, ose, në, ose nanën, ose vlajnë, ose fmin e ka të mirë, mos mendoj se kjo i bëndë dobi të Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe mos mendoj se nëse lëshon diska prefes për hatër të fmive, për hatër të ati të këti, kjo i bëndë dobi të Allahu. Më thënë, se cili e ka përgjëtsin për veprat e veta, edhe duhet t'i bindet Allahut, subhanahu wa ta'ala, plëtsisht. Kjo edhe ka edhe dobi tjera, mi me kaqë për sot, kurse ajetet tjera janë të ndërlidhura me këtë temë që vazhdojnë, dhe pikrisht ku përmendet shembuli Ibrahimit Alehi Salatu Veselam, dhe Allahu i lartësuar nga ka urdru të ndjekim shembullin e Ibrahimit për në distancim dhe largim prej dashuris në daj mëzbesimtarve. E lusim Allah në shpana të ala që të naja për kuptim të drejt të fesë të ti, naja për bindje të plod veprat mira, dhe të pranuara tek Allahu subhanahu wa taala, ne lutim Allahun ta bëjë të dobishme atë që na ka mësuar, të, për të dobi, t na mësojë atë që na bën dobi dhe na shtojë deturin. Ta përmirësoj gjendjen tonë të tërësi, ومسنا لترمشتيتون في ذاتنا اسني والله اعلم وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا